بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Falënderime dhe lavdrime tonë gjithmonë qofshin për Zotin tonë, për shëndetjet tona më të mira, për herë me salatë dhe selamet qofshin mbi Zotërin tonë, pejgamberin tonë Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi mbarë ata që ndjekin rrugën e tij gjatë ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, kudo që jeni dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të TV-së, ju përshëndes me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duke lutur Allahun xhaleshanuhu për praninë të çdo adhurimi, çdo ibadeti tonë dhe duke lutur Allahun xhaleshanuhu që të ardhmën tonë ta bëjë një të ardhmë të ndritshme, një të ardhmë të begatshme, të bereqetshme, me bollëk në çdo aspekt të jetës sonë dhe me rahati e qetësi kudo që jemi. Si zakonisht për çdo javë neve mundohemi të kemi mysafir të ndryshëm sa i përket temave islame që flasim në emisionet tona, por sonte pak më ndryshe do të kemi emisionin ton. Nuk do të kemi pra hoxhallar që të kemi të ftuar, por sonte të ftuarët tan janë njëri nga Turqia, mysafiri i cili sapo ka arritur sot, dhe tjetri nga Prizreni. Mysafiri ynë është pra Recep Çelik, drejtori për çështje sociale nga komuna e Sultan Eyyubit në Stamboll. Recep, mirëskeni ardhur. Faleminderit. Dhe në të njëjtën kohë, mysafiri ynë tjetër është Borim Shala, kryetar i shoqatës invalidëve të luftës UÇK-s nga Prizreni. Borim, mirëskeni ardhur. Mirësgjeta, faleminderit ftesë. Është kënaqësi sonte të jeni bashkë me neve dhe sa do pak të ndërtoj të shikues, sonte do të flasim për një vizitë të cilën ka realizuar shoqatat e dalura nga lufta e UÇK-s. Dega në Prizren, katër shoqatat para disa ditëve në Turqi, në veçantë pra kanë qenë mysafir të komunës Eyyub Sultanit, dhe do të bisedojmë edhe me mikprisit që kanë qenë atje, por edhe me mysafirët, antarët që kanë vizituar Stambollin dhe Turqinë në përgjithësi ato ditë gjatë asaj jave, do të bisedojmë për detaje të cilat ndoshta sa do pak dikujt interesant për atë vizitë që kanë bërë këta. Recep Çelik, ju jeni një qytetar i Turqisë, por njeve dim historinë e ju se ju jeni shqiptar, jeni nga Kosova, i dalë në Turqi. Në tregoni pak për jetën tuaj, kur keni dalë, si keni dalë dhe ende, edhe sot e kësaj dite pra e flisni Shqipën. Faleminderit. Söylediklerinizin çoğunu anlıyorum, fakat anlayamadığım birkaç şey de olmuş olabilir diye bunu tercümanla birlikte yapalım, ondan sonra cevabınızı verelim inşallah. Tamam. Një pjesë të gjanave të cilat i that ju unë i kuptova, po ka gjana të cilat mikin pa i kuptuar, dhe bashkë me përkthyesin do t'i rregullojmë këto dhe do të bëjmë bashkë bisedimin tonë në vazhdim. Hocamızın söylediklerini Türkçe olarak da bir sorarsanız bana, ben de hemen size. Biz sizin tarihinizi, geçmişinizi biliyoruz özel olarak. Hı-hı. Siz buralı, işte Kosovalı biri olarak oradan göç etmişsiniz. Sizi Hı-hı. az çok tanıyalım, böyle biraz öz geçmişinizi vesaire. Teşekkür ediyorum. Öncelikle bir Kosovalı olarak bu topraklardan Türkiye'ye göç etmiş, oraya yerleşmiş evladı Fatiha'nın bir çocuğu olaraktan Kosova'da bulunmaktan çok mutluyum. Jam shumë i lumtur dhe privilegjuar që jam me prejardhje nga Kosova dhe që kam shkuar me prindrit e mi në Turqi dhe që bëj pjesë në grupin atyre të cilët quhen evladu Fatihan apo bijtë e Fatihut, dhe jam posaçërisht i lumtur dhe i gëzuar që gjendem në Kosovë. 1900'lü yıllarda Kosova'nın Priştina şehrinden Dragaş köyünden, Draguşa köyünden İstanbul'a 700 kilometre mesafe uzaklıktaki Tokat'a yerleşmiş Arnavut bir ailenin çocuğuyum. Jam një evlad i një familjes shqiptare me banim viteve 1900 në një fshat afër Prishtinës që quhet Dragush. Diku kemi udhëtuar nga Stambolli në një qytet që quhet Tokat, diku 700 km. Atje jemi vendosur dhe tani atje jemi. Do të thotë emigrimin e kam bërë stërgjysht e ti. Sizin dedeleriniz göç etmiştir. Evet, babamın dedesi göç etmiş. 1900'lü yıllarda yaklaşık biz 3. kuşak olarak Türkiye'de büyümüş bulunmaktayız. Gjyshi i babait zotëriut ka emigruar në Turqi, pra këta janë shoka e tretë, dhe më thonë që gjindën në Turqi dhe ndihin vetën shqiptar akum. Mirë, pak, për du mu ndalë është këtë periudën e emigrimit tyre, se nuk janë vetëmit Kosovara, po shqiptar që kanë emigruar nga Kosova, për ka
me miliona dhe miliona që kanë emigruar jo vetëm nga Kosova, por nga i gjithë Ballkanit, qofshin nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Melezi, nga Serbia, edhe nga Greqia për në tokat e Turqisë. Po më intereson pak si ka qenë ajo mikpritja që ju kanë bë atyre pra Tosht dhe Turqia në përgjithësi në ato vitet kur ata kanë emigruar dhe kanë shkuar në ato tokë atje. Benim sormak dedim bir şey var özellikle çünkü sadece Kosovalılar veya sadece Arnavutlar göç etmemiştir Türkiye'ye. Biliyoruz işte Balkanların her yerinden göç vardı. Benim merak ettiğim konu, bizim izleyicilerimizin merak ettiği konu şu. O zamanki 1900'lü yılların Türkiye'si sizi nasıl bekledi, göçmenleri nasıl karşıladı? Onu merak ediyoruz, soruyor. Şimdi öncelikle o zamanın Türkiye'si olarak bunu algılamış olursak, burada bir yanlışa düşmüş oluruz. Osmanlı komple bu toplumların birleşiminin den oluşan bir ülkeydi. Bir ırk olarak, bir Türkleri temsil eden sadece bir topluluk değildi. Nëse e marim, nëse fillojmë me bisedu rreth Turkisë së atëhershme, vetëm që në fillim start, vetëm me bëjmë një gabim të vogël, sepse Osmanlit nuk kanë qenë një nacionalitet në vete, por ka qenë një shtet i cili është bërë nga shumë nacionalitete, dhe neve, jo vetëm Turqit, po neve në kanë prit Osmanlit në atë kohë. Evet. Yöneticilerinin de ciddi bir çoğunluğu Arnavutlardan da oluşuyordu. Böyle bir devlet yönetimi vardı. Edhe shumica e udhëheqësave shtetëror të Osmanlive dim shumë mirë që kanë qenë shqiptar, pra paria shtetërore ka qenë e përbërë në shumicë prej shqiptarve, prej tonëve. O ilk Balkan savaşlarıyla birlikte buradan oraya devlet politikaları çerçevesinde Osmanlı Devleti'nin yerleştirip ev ve araziler tahsis ettiği bir Arnavut topluluğuyuz. Ne jemi një bashkësi shqiptare ku politikat e atëhershme të Osmanlive kanë bërë që ne në kanë marrë nga këto vende, në kanë shunë ato vende për shkak të politikeve të kohës që ju kanë dashtë shtetit Osmanlë në atë kohë. Bu aslında bir Kosova'dan, ana yurttan başka bir ülkeye göç değil, yani Ferizay'dan Prizren'e gelmek gibi. O zamanki toprakları öyle göz önünde bulundurmuş olursak bu anlama geliyor. O yönde Tokat'a yerleşmişler. Ne çofse i qesin parasyve ton Tokat e atëhershme të kohës Osmanlive, nuk kuptohet që ne kemi bërë një emigrim prej një shteti në një shtet tjetër, por si kur sot të marrim shembull me shku prej Ferizajit në Prishtinë apo në Prizren, sepse gjithë ato kufi kanë qenë tont dhe neve prej Prizren, prej Prishtinës ne kanë qenë në Tokat. Në vëllë nuk ka qenë një dalim i madhë. Evet, bu çerçevede orada ve yine ana yurdumuzdayız. Yine Kosova'nın hasretini çeken, bu toprakları hala kendi öz toprağı gibi kendi kardeşlerinin olduğu gören bir Anadolu insanlarıyla birlikte hayatlarımızı devam ettiriyoruz. Po vazhdojmë jetrat tona në një vend që quhet Anadoli dhe me disa njerëz, me njerëz të shumë të cilët e kanë një hasret, e kanë një dashuri të madhe për kosovarët, për shqiptarët, edhe ne jemi prej atyre të cilët jemi në mesin e tyre këtyre njerëzve. Po më intereson në këtë periudhën gjatë emigrimit tuaj prej Kosovës në ato vendet Anadolisë. Pa dyshim që shumica e emigrantëve kur kanë shkuar atje nuk kanë patur pastori shumë me veti dhe janë detyruar ndoshta që t'ja nisin gjërave jetës së tyre nga zeroja apo nga më elementarja. Si është gjendja aktuale e emigrantëve shqiptar apo nga Kosova që kanë dalë në Turqi dhe ku ka më shumë ti shqiptar që gjenden përveç Stambollit? Dim se në Stambol ka disa pjesë janë të njohura që vetëm shqiptarët banojnë aty. Pjesë tjera nga Turqia ku ekzistojnë dhe ku gjenden shqiptarët dhe si është gjendja aty në punë dhe dohen a kanë arritur ekonomikisht bëhen diçka? Başka bir şey de merak ediyoruz. Biliyoruz ki göç zamanında buradan gidenler sizler gibi, sizin dedeleriniz gibi buradan bir şey götürmemişler. Oradan işte gittikleri yerlerinde sıfırdan başlama olayı var her açıdan, ekonomik açıdan vesaire. Şimdiki Arnavutları merak ediyoruz. Yani sıfırdan başlayan bir göçmen Arnavut, Kosovalı şeyi var, insanları var, kardeşlerimiz var. Bugünkü durumları nasıl, ekonomik açıdan, siyasi, dini vesaire. Ve ikinci soru, alt soru, Arnavutların daha çok yaşadığı bölgeler hangileri? Çünkü İstanbul'u biliyoruz da diğer bölgelerde var mı diye merak ediyoruz. Evet. Şimdi o dönemde buradan giden Arnavutlar sıfır olarak gittiler. Buradan bir şey götürmediler ama
Bu daha önce de dediğim gibi Osmanlı topraklarındaki milletlerin hepsinin durumu aynıydı. Kosovarët që kanë emigruar nga Kosova për në Turqi, e dim që nuk kanë marrë në vete asgjë, kanë nisur nga zero, por na e dim se popujt që kanë jetuar nën ambrellën e shtetit Osman kanë qenë njëjtës kategori, nuk ka pas shumë pasur apo shumë varfër, për atë arsye kur kanë shkuar edhe atje njerëz të asaj vendi nuk kanë qenë pasur. O dönem komple Osmanlı milletleri savaşlardan çıkmış, yoksulluk içindeydi. Sadece toprak ekip, biçip oradan elde ettiği ürünlerle hayatlarını daim ettiriyorlardı. Bu çerçevede hayatlarını aynı şekilde devletin tahsis ettiği arazilerle, bağlarla, bahçelerle onları ekip biçerekten daim ettirdiler ve bugüne kadar geldiler. Popuit që kanë migruar në Turqi, shteti i ka siguruar atyre ara, toka, vreshta, e kështu me radhë, sepse edhe në atë kohë edhe ata popujt që kanë qenë në atë vend, njerëzit që kanë jetuar në atë vend nuk kanë qenë as më të pasur se sa këta, me punën e dorës që kanë bë, me punët e dorës, pra me ato që kanë pas në për vetët e tyre, dhe më thonë profesionet e tyre, me zanatet e tyre, ata kanë arrit dhe kanë bë punën cilën e shkërkuar për shtetit, se shteti ja ka siguruar aty në atë farë tokën, apo arën, apo vreshtën e kështu më rrë. Dhe Arnavutların kendi özelliğinde olduğu gibi hep çalışkan millet olmalarından kaynaklanan durumdan çalıştılar, tarlalarını ektiler, çocuklarını okuttular, büyüttüler ve şu anda birçoğu devlet memuru olarak görev yapıyorlar, yöneticiler, ticaretle uğraşıyorlar, bir kısmı çiftçilikle uğraşıyorlar ve durumları şu anda hatır sayılır şekilde iyi denilebilir. Në Turqi edhe atëherë, por edhe tani, shqiptarët njifën dhe shquhen si njerëz punëtor. Domethënë punëtor nga të gjitha shtresat tjera që ekzistojnë në Turqi për krej nacionaliteteve kemi fjalën, dhe nga ajo kohë deri në këtë kohë shqiptarët kanë punuar me punën e tyre, pra me ndjerësen e tyre, dhe sot kur marrim me shiku çështjen se si duket në secilin aspekt, në secilin sferë të jetës, shqiptarët janë udhëheqës nëpër komuna, janë nëpër parti të mëdha, në pozita të mira, edhe ekonomikisht qëndrojnë bukur, sepse vërtet ka kaluar një kohë e cila ka qenë me vështirësi në luftat ballkanike e kështu me radhë. İstanbul haricinde de ağırlık olarak Bursa'da, Adapazarı'nda ve Ege, İzmir bölgesinde ağırlıkta olmakla birlikte Anadolu'nun hemen hemen her şehrinde Kosovalılara rastlayabiliyoruz. Bizim Tokat'ta da ciddi derecede sayıda Arnavut var. Benim kendi doğduğum köyün ismi, eski ismi Hasanbaba Köyü iken şu anda sadece Arnavutların yaşadığı bir köy olması nedeniyle ismini değiştirerek Arnavut Köyü yaptık. İsmi şu anda Arnavut Köyü'dür ve tamamen Arnavutlardan oluşmaktadır. Ne shqiptarët pothuajse në të gjitha vendet e Turqisë mund t'i takojmë, por mas shumë të janë në Bursa, në Adapazarë apo në Sakarja dhe në pjesën bregdetare të Izmirit. Për shembull, vendindja ime apo katuni, fshati ku kam lindur unë, më herët e shuaj të Hasan Baba, kurse tani pasi që jetojnë shumë shqiptar quhet Arnavut Köy, pra fshati i shqiptarëve me përkthim. Zhebej, ju përmendët aty se ka shumë prej kosovarëve dhe shqiptarëve që kanë arritur pozita të larta në qeveri, qoftë atë qendrore apo lokale, edhe ju jeni njëri prej atyre që jeni përgjegjës pra një farë drejtorie në komunën e Ejub Sultanit. Puna juve që bënë në këtë komunë, pra aktivitetet e juja dhe gjërat me cilat mire një pak më shumë në tregoni. Daha önce de zikret tiniz gibi Arnavutlar bugünkü siyasi mevkilerde bulunmaktadır. Gerek yerel, gerek genel yerlerde, mesela TBMM'de vesaire, işte belediyelerde yönetici olarak çalışmaktadırlar ki siz de onlardan birisiniz. Daha detaylı bize aktarır mısınız? Sizin göreviniz tam olarak nedir Eyüp Belediyesi'nde? Teşekkür ederim. Öncelikle İstanbul'da olmak ve Eyüp Sultan gibi çok önemli peygamberimizin dostu, sahabe bir zatın yattığı mekanda bir Arnavut olarak hizmet vermekten gurur duyuyor. Ndihem i privilegjuar dhe ndihem shumë krenar që bëj hizmet, shërbej në një vend ku e ka formuar, e ka krijuar Ejub Sultani, një dost, një mik i afërt i pejgamberit alayhis salam.
O Eyüp Sultan'da başkan yardımcısı olarak görev yapıyorum ve sosyal politikalardan sorumluyum. Jam ndihmës kryetar dhe jam i përgjithshëm për politika sociale. Evet. Bana bağlı engelliler, yaşlılar, eğitim, sağlık, spor, çocuk, yetimler, gaziler gibi birimlerin sosyal yardım konularının hepsiyle alakalı görevlerim var. Bunları icra etmeye çalışıyoruz. Jemi duke u munduar që ti çojmë në vend punët obligimet që na e kanë dhënë të mëdhenjt ton në lidhje me çështjet sociale në vendin ton, sikur që në vijim i përmendi disa prej atyve sektoreve, me sektorin e jetimeve, me sektorin e pleqve që kanë shku në shtëpinë e pleqve, atyreve që kanë nevoja sociale, me çështjen e veteranëve të luftës, ata që kanë invalidë të luftës e kështu me radhë. Përmendi veteranët e luftës, tash ne e dim shumë mirë se para një muaj, zdia ka një muaj, apo është ba, apo nuk është ba, një grup nga Prizren, nga veteranët e luftës, pra katër shoqatat, shoqata e veteranëve, invalidëve, dëshmorëve edhe të burgosëve politik ishin tek ju në vizitë pra në Stamboll dhe më gjatë. Si erdhi pra, cila ishte ideja dhe si erdhi deri tek realizimi i kësaj vizite, këtij ziareti në Turqi gjatë këtyre ditëve sa ishin ata atje? Zikretinës gjebe ishte biraj e vetë bizim Kosova Prizren'den gaziler derneği gelmişlerdir ziyaretinize. Buraya kadar nasıl geldi, nasıl durum işledi, bunun fikir şeyi kimdi? Bize biraz aktarır mısınız, açıklar mısınız? Evet, bu aslında anlatırken bile heyecanlandım. Benim Kosova ile bağlarımı daha da güçlendiren bir olayın başlangıcı olmuş oldu. Në realitet, duke e treguar këtë gjo, unë e po emocionona, sepse ky akt apo kjo vizit mua mi ka shtuar dashnin, shpresat dhe më ka forcuar akoma më shumë lidhet e mija me Kosovë. Daha evvelki diyaloglarda İstanbul'a gelen, geldiğimiz zaman bizim ziyaret ettiğimiz İslam Birliği Başkanı Lütfü Balık beyefendiyle ciddi şekilde tanışırdık. Sürekli planlamalar yapardık. Në të kaluarën, në vizitat tona që ka pasur kryetari i Këshillit Bashkisë Islame të Prizrenit Zotëriu Lutfi Efendi Balluk, kur në ka vizituar neve, kemi pasur biseda serioze rreth kësaj çështje. Kendisi düşünceleriyle, fikirleriyle, Kosova'ya yapmaya çalıştığı hizmetleriyle bizim saygı duyduğumuz ve söylediklerine önem verdiğimiz bir insanın, bir abimiz, bir hocamız. Lütfi Efendi Balluk është një prej vëlezrëve tonë të mëdhej, një hoxhë jon i cili me punën që ka bërë dhe që na ka treguar neve që është munduar ta bëj në Prizren, në Kosovë, fjalët e tija kanë qenë shumë të mirë se ardhura për ne. İstanbul'a en son gelişinde bizim de seçim dönemimizdi. O dönemde kendi planladığı bir ziyaretle buradan bazı arkadaşları İstanbul'a bazı temaslarda, gezilerde bulunmak üzere göndermek istediğini söylemişti. Në vizitën e tij të fundit ne në Turqi kishim zgjedhjet dhe u takuam, biseduam dhe na i kërkoi prej neve që ta mundsojmë me disa nga vëllezërit tonë këtu nga Kosova, nga prezidenta vizitojmë Stambollin, e këta ishin veteranët po invalidët, shoqata e invalidëve, veteranëve, dëshmorëve të Prizrenit. Belediye Başkanımız Remiz Aydın, İlçe Başkanımız Süleyman Aykaç, İl Başkanımız Selim Temurcu Beyefendi, bunların hepsi Kosova'yla yapılabilecek bütün ortak planlara açık olduklarını daha evvel söylemişlerdi. Bu çerçevede böyle bir organizasyonu Lütfü Balek Bey planladı ve bize bildirdi. Ata eprorët e mi të latë që i përmendi me emra kryetarin e komunës, kryetarin e qytetës në cilin përflasim dhe gjitha ta eprorët e mi janë të hapur dhe kur flitet, kur bëhet muhabet për Kosovën se do të bëhet diçka, ata i kanë duar të hapura dhe Lutfi Efendi Balloku neve kur në ka thonë e gjatë tilë vetëm ajo punë që ka qenë e kryme. Biz gelecek olan kişilerin kimler olduğuna falan bakmadık. Lütfü Balık Beyefendi'nin gönderdiği, hocamızın gönderdiği kişilerin sayısıyla alakalı ilgilendik. Onların İstanbul'da ne yapacaklarıyla alakalı bir yol haritası çıkardık.
Lütfi hocamız da arkadaşları oraya gönderdi. İstanbul'da buluştuk ve programa başladık. Ne nuk kemi përzi, nuk kemi pas muhabete se sa veta kush tek kanë ardh. Ne gjitha kemi lënë dorë kryetarit Lütfi Ballëkut. Ai më bë përzgjedhjen e njerëzve dhe kohës, por neve vetëm na ka interesuar numri. Edhe kemi bë planet e rrugës cilën do ta rrugtojmë shëtitjet që do t'i bëjmë në atë kohën në Istanbul. I kemi prit mysafirat tonë në Istanbul dhe programin vetëm se ka pat filluar. Do të vazhdojmë për programin, po kthehem pak te mysafiri tjetër Burimi. Burim Shalesh ndoshta pak e lam pa bisedu me to, po edhe për kthimin po na merr kohë. Burim Shalesh, kryetar i shoqatës invalidëve të luftës. Ndoshta ju nuk është hera parë që keni shkuar në Stamoll, keni pa të raste të tjera të shkoni, qoftë personalisht, po qoftë edhe familjarisht shkoni, por këtë hovë, ndoshta këtë herë, pak më ndryshe ka qenë kjo vizitë që keni bërë ju Stamoll dhe Turqisë më gjë, gjitha këto organizatët të dalëve për luftës bashkërisht shkoni, të shini nga përvoja, të shini të meni mësime që ndoshta jeni takuar atje me shoqatat ndryshme, ka qenë pak më ndryshe se sa hera e tjera. Si erdhe tek ideja Rexhebej në tregoj për idejën si ishte, pra po këtu tek ne, në Prizren, pa kishit ndonjë bisedë para prakave me përsinë islamit në Prizren për të realizuar një vizitë të tillë, si erdhe tek kjo ide që të shkojë një grup prej 10-12 vjeçare pra për në Stamboll? Atëherë mirëmbrëma dhe mysafirët i dëshirë mirëseardhje në Kosovë, Rexhep Çelikit. Iniciativa apo ideja për shoqatën e dalur nga lufta degës Prizrenit për ta vizituar Istanbulin ka qenë që kryetari i Këshillit Bashkisë Islame Lutfi Ballëki gjatë një vizite që i ka bërë shoqatëve dalur nga lufta me një delegacion na ka premtuar dhe na ka ftuar thotë që sa më shpejt apo që të jetë mundur do e bëjmë një vizitë në Turqi me shoqatën e dalur nga lufta të degës së Prizrenit në Istanbul. Pas këtij takimi, edhe ne si shoqata dalur nga lufta dhe shoqata bukurësve politik e kemi pranuar një ftesë të tillë të kryetarit të Këshillit të Bashkisë Islame Lutfit Ballëkit që ta vizitojmë Turqinë. Me ndihmën e Bashkisë Islame dhe në radhë parë me ndihmën e Zotit që ka qenë, shoqata dalur nga lufta shkuam dhe vizituam Turqinë, gjithësisht Istanbulin. Gjatë takimit në Istanbul, unë, si që thejë ti majetu, në kam qenë në Istanbul, mirë po them të drejten, si shoqatat dalur nga lufta, që kemi bërë dhe vizita tjera në vendet të ndryshme, Turqia vlen të theksohet se ka qenë një mirëpritje jashtë zakonisht shumë e ngrot dhe mund të them lirisht që ka qenë e papritur nga ne që mund të na presin në këtë formë siç na kanë pritur në Turqi. Ne kemi bërë përzgjedhjen nga dy anëtarë të secilës degë shoqatave. Kemi shkuar shoqata invalidëve të luftës, shoqata familjeve dëshmorëve, shoqata e veteranëve të luftës dhe shoqata e burgosëve politikë degës Prizrenit. Fillimisht kemi shkuar në qytetin Eyüp të Istanbulit. Aty jemi pritur nga kryetari i Eyüp-it, zotri Remzi Aydın, dhe nga vllavi jon që është nga Kosova në Turqi, zotri Recep Çelik, dhe shumë misafir të tjerë që ishin nga Turqia që na kanë pritur atje. Pastaj jemi pozicionuar në hotele fillimisht, kemi ngrënë, na kanë pritur kryetari i Eyüp-it, na ka pritur me një drek të mirë, dhe pastaj kemi plan se ka me programin e këtive se ka do vizitojmë 8 ditë. Ne me 8 dhjetor vitit 2015 kemi vizituar Turqinë. Burim, pak të ndalim të kjo pjesët që përmendën se kryetari i komunës e Jupit, që komunë e Jupit sa milion ka? 307.000 banor. Mirë, aq një numër i madh, pra i banorë dhe tjetë kryetarët ju prej juve, pra është pak më e veçantë, disa misafir që vinë Prizren, se sa në ndokush, si kur të shkonim diku tjetër, a thua do të nga bënë në këtë mikpritje. Si e ndit ju këtë mikpritje që ka bënë një kryetari komunës, që del aj bashkë me gjitha të stafin e ti, që del t'ju presme? Thejmë të drejten, është një ndjenë e veçantë, dhe nuk nga ka prit vetëm një herë, po kryetarin e Jupit e kemi takuar të pak të në 4 herë, mos edhe më shumë, që në mëngjesin e ka ngër me ne,
gjithashtu dhe darkat, disa darka i ka ngër përsëri me ne. Them sinqerisht, ne si shoqata, e thash edhe më herët që nuk e kemi prit një pritje qaq të mirë, qaq vllazërore nga Turqia. Ajo që më ka lënë përshtypje, jo vetëm mu, po dhe shokëve në mi që ishim si bashkëftetar në Turqi, blen të theksohet se, si që the dhe Regjebi, që këta janë të dalur nga Kosova në vitit 1912, mirë po ajo që është më interesant, që Shqipën nuk e kanë harruar. Shqipën nuk e kanë harruar. Kemi të flitë një dhe Shqipën ta. Po, me Regjebin kemi folë gjithmonë Shqipë, me vlaun e Regjepit Fikri kemi folë gjithmonë Shqipë, dhe vlavu i Regjepit e din Shqipën, mund të them lirisht, bisedon për çdo detaj edhe më tim të Shqipë. Bisedon Shqipë, atë që do thot, kemi takuar edhe shumë shoqata të tjera të shqiptarëve që kanë hikur në vitin 1912, 1946 tek ne, do më thonë të gjithë ata që ishin në Turqi, shoqata shqiptare, apo shqiptarë që janë të punësuar në Turqi, të gjithë nuk e kanë harruar Shqipën dhe e mbrojnë me fanatizëm gjuhën Shqipe, mundohen që dhe fëmijët e tyre të flasin gjuhën Shqipe. Ajo ka qenë, dhe më thonë, ajo ka qenë pak më e veçanta për ne se si tjetosh 100 ca vjetë në një shtetë tjetër dhe mos të harrosh Shqipën, me të vërtet është një gjë shumë e mirë, shumë më veçantë. Burim, gjatë vizitat ju e përmendet se keni bërë vizitat shumë të shoqatëve, pak për më intereson më shumë të kthejmë pak për bashkët e tartan që ka ndarë atje, pa të shim nga për atë dhe për në intereson din pak, jeni taku me këto shoqatët që a thajnë atje nga Rumelia, nga Balkani apo Kosova, si keni gjetë atje harmoninë e tyre, bisedat që i keni bo, cilat kanë qenë bisedat më të shumë të që i keni bo, ndoshta gjatë këtyre vizitat shumë të që i keni bo gjithë këtyre shoqatave? Atër, ne kemi takua fillimisht shoqatën Breza, që është nga Macedonia, po që është në Istanbul. Ata familja, dhe më thonë, kryetarja së shoqatës kishë emigru në Turqi në vitit 1946, më zgabof se ka qenë kështu, dhe gjatë takimeve që kemi pas me shoqatat, gjithmonë ka qenë prezente edhe zotri Recep Çeliki në ato takime. Ata kanë shprej një gatishmëri si shoqata që të nëndimojnë neve në Kosovë, veçanërisht me qëse se ishte interesi jonë që ne të bisedojmë për shoqatat e dalura nga lufta të degës së Prizrenit, të na ndihmojnë me atë se çka kërkojmë ne. Kështu ka qenë një, domethënë një pritje shumë e mirë dhe shumë konkrete për ndihmën që ata na kanë ofruar neve. Gjithashtu kemi takuar edhe shoqatat nga Gostivari që meselin në Istanbul, të njëjtën pritje kemi pasur edhe nga ta, të njëtët mitësi, ngrotësi, vlazërore e kemi pasur edhe nga ato shoqatat. Gjatë takimeve shoqatave kemi takuar edhe shoqatën, kryetar në shoqatës të Balkanit, Recep Varol, është një shoqatë që përfshin të gjithë Balkanin, edhe nga jo shoqatë kemi pas pritjet mirë, kemi pas, do më thonë, në kanë kërkua nga njërë se qka njërës të shoqata kemi nevoj që ata të nëndimojnë, vinë Kosovë të nëndimojnë me qka ne kemi nevoj. Na, si zakonisht, i kemi shpreja ato që ne kemi nevoj dhe gjithmonë i falenderojmë për pritjen se që na kanë bërë neve. Burim, pëndalëm pak tu të këto bisedat e juja me të shoqatat, e veç anë ti për ndihme, për dëshim që shoqatat dalër për luftës, qofta jo invalidve juja, e familje dëshmorve, kam mbetur, mund të them në njërin aspekt pa, këta që janë invalid janë të aftë apo nuk janë të aftë për punë të tjerët, kanë probleme psiqike dhe kështu me radhë, familjet dëshmorve kanë humbur më dashurit e tyre, kanë mbetë fëmijët pra në përfitjesën e nonave. Çka ka qenë e kërkesa ju më së shumti që ndoshta keni kërku për një shteti, mund të them, pikërisht një shtet që është të hecë me hapat mëdha në ekonomi, dhe a keni patur premtime pra të mira, cilat kanë qenë ato kërkesa tyre që t'ju ndihmojnë juve si shoqatë invalidëve, keni shumë invalidë që ndoshta kanë nevojë t'ju ndihmojnë, edhe për familjet e dëshmorëve? Atëherë, vlen të theksohet që kemi pasur dy takime të veçanta apo me më rëndësi. Ne kemi takuar
kryetarin e Jupit, zotin Remzi Aydin, dhe kryetarin e AK-partisë të Istanbulit, zotrin Selim Temurji, gjatë takimeve që kemi pasur me kryetarin e AK-partisë dhe kryetarin e Jupit të Istanbulit, ata kanë kërkuar nga ne se çka ne si shtet mund t'i ndihmoj veteranëve, invalidëve dhe familjet e dëshmorëve të luftës në çfarë aspekti. Unë, si kryetari i invalidëve të luftës Degës së Prizrenit, kam kërkuar dhe jemi në kontakt dhe në fund të procesit që në Dega jonë i Prizrenit i ka 12 invalidë që janë me proteza dhe unë kam kërkuar që këta invalidë t'i dërgojmë në Turqi për t'i marruar protezat. Në qatë bisedimeve që kemi pasur, them me plot përgjithësi dhe kam djerë vetin me të vërtet që them që nuk ka qenë si t'ja bëjmë, që t'ja bëjmë, po vetëm kanë kërkua emrat edhe në kanë thënë që t'bini bëni në Turqi, në do të mirimi me këta. Gjithashtu të dytë, si kryetari e Jupi, gjithashtu dhe kryetari e AK-partisë, ja kanë lënë në dorë zotrit Recep Çelik që ne të bashkëpunojmë me Recep Çelikun dhe në përmjet kryetarit të Këshillit të Bashkisë Islame Lutfi Ballëki të dërgojmë emrat se çka ne kemi nevojë, jo vetëm për proteza, por për ndihmë të shtëpive, ndërtimin e shtëpive të invalidëve, të veteranëve apo të ndihmojmë me ato se çka ata kanë mundësi. Dhe jemi në proces të fundit në këtë drejtim, emrat ne kemi siguru për të 12 invalidët dhe do ja dërgojmë, besoj që muajin tjetër, Lutfi Ballëkit për të dërguar në Turqi dhe presim që shumë shpejt do të realizohet ky projekt për Degën e Prizrenit për invalidët e luftës. Përmendet shumë vizita që keni bërë, pra përveç këtyre që i përmendet vizita tjera që keni bërë, dihet Turqia sot është si një ditë që nuk ka fund nga përparimi dhe zhvillimi që është bërë. Njëri po thuaj se nëse shkon çdo muaj ose çdo 6 muaj do të vrejë një ndryshim. Tjetër vizitë që keni bërë dhe ato që kanë lënë ndoshta mbresa më së shumti që kanë qenë mbreslanse për ju. Shiko, ne në Istanbul them me po 31 vjet nuk mund të vizitosh vendet që ja vlen për të vizituar. Ne kemi vizituar disa që ka qenë program nga kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame Lutfi Ballëkit dhe Recep Çelikit. I kemi vizituar të gjithë, mirë po qka më intereson dhe qka duat të themun më tepër. Mikpritja që ka qenë nga vlezri tanë që janë në Turqi, ka qenë aqe mirë, aqe ngrotë, aqe, them, aqe sinqertë, që e faqë dhe më erë që ne nuk e kemi pritë një mikpritje të këtilë. Shiko, shtetit turkë, në përgjithësi, me të vërtet është një shtet i mirë organizuar, një shtet të cilën ja vlen çdo qytetar i Republikës Kosovës që shkon ta vizitojë një herë dhe pastaj ta shef se çka më vërtet është Turqia. Ne kemi vizituar kryesisht vetëm Stambollin dhe një ditë kemi vizituar edhe Çanakkale, ku janë bërë luftime aty që janë mbytur dikun rreth 270.000 ushtarë, mos gabosha ka qenë kështu që ne kanë shpjeguar neve. Mirë po e thashtë dhe më erë që ajo që nga ka bërë neve si që qata ma përshtipje ka qenë edhe një objekt i quajtur Panorama në Istanbul. Aty e kemi vizituar Panoramën, aty po jemi emocionuar atë shumë që me të vërtet po ta vizitosh atë vend është sikur po luftohet, e shet të luftue njerës aty për aty adin, e njën në zhurmën e luftimeve që bën me shpata. Ndoshta jo panorama jo ka kthyrat kujtesën e juaj kohën e luftës që keni qenë ju pikrisht shoqëtarët e juaja. Shiko, unë them që njerëz që kanë qenë pjesëtar të luftës të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës apo në ndonjë lufte tjetër ku e di në për vende të ndryshme në Evropë, për shembull edhe si italianët apo gjermanët që kanë luftuar në NATO apo diçka, ta shikojnë atë vend më të vërtet i kthen në kohën mrapa, edhe neve si shoqata në ka kthyer në kohën 16 vite mrapa, që kuajt, që ulurin, granatimet që janë bërë, i një bërtitma të njerëzve, i njën live, i ndëgjon dhe nuk e di nga cila anë vinë, në ke parasysh është një vend shumë i bukur, aty kemi marë, ne si shoqata, një mësim të mirë, i vështë të këpanorama, për dhe vendet tjera
që i kemi vizituar se si na të marim mësim nga Turqia dhe ato pak istikome që ne kemi në Kosovë t'i marim, t'i rregullojmë dhe pse ne mos ta bëjmë edhe në Prizren, në qytetin ton, një vend të tillë siç e kanë bërë aty deshta dal edhe unë përveç panoramës ju përmendët se keni vizituar Çana Kalan. Pra pikrisht ato pozitë të vendet që kanë lidhje me luftën ku edhe ju vetë jeni pra ish luftarë të UÇK-s. Në Çana Kala aty keni pa të raste të ndryshme, ndoshta të ishin ato istikamet që i kanë përgatitur shteti dhe sot janë si muze ato. Çka janë gjërat që më shumë ti ndoshta ju kanë mbetë si mbrezë dhe kujtoni shpesh gjatë vizitës juaj si ushtar të ishin ato vende dhe të kujtoni vitet e luftës ku ju vetë keni luftuar me armikun pra dhe përveç tjera është dihet shumë mirë se në Çana Kala ka pas njerëz nga gjithë bota që kanë luftuar, pra kanë qenë dy pakte që kanë luftuar, në mesin e tyre ka patur pra edhe shumë shqiptarë tonë, ku dihet se ka edhe emra edhe sot e kësaj ditë janë shënuara. Pak për Çana Kala, ato mbresit e ju e si luftuar, pra pa them të ktheheni jo përveç zërit hinglinës së kalit që përmendet ose topat granatët, por aty ishini edhe direkt fushën e betejës. Po, shiko, ne aty që i kemi vizituar, do me thonë, kemi parë shumë, ato që i kishim me veti që nga ka spjegu historinë aty, do me thonë, ishte një ushtarak që i kishim me veti, që i siguruar nga kryetari komunës, nga ka thonë edhe një ushtarak për të nga spjeguar, istikamet që kanë qenë aty, kanë qenë dikur edhe 2 metrë me 2 metrë e 20. Mirë po tani ishin dikur edhe gjysë metrë me gjysë, kështu në këtë formër. Mirë po, vlen të theksohet që gjurmët nuk janë humbur, gjurmët nuk humbin, gjurmët besin gjithmonë. Aty, ne me vërtet duhet të marim një mësim nga Turqia se si ne në Kosovë, ato pak vene që i kemi, është Kosova është 2 milion banor. Istanbul është dikur 18 milion banor, është vetëm Istanbuli. Në 2 milion banor sa jemi ne në Kosovë, unë menoj që nuk është shumë, ose nuk është që shteti duhet të investoj shumë për t'i kujtuar disa beteja, për t'i kujtuar disa vene, monumente historike, se edhe në Kosovë kemi shumë monumente historike, nuk e kemi veç luftën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, për kemi edhe lufta tjera që e mbën në Kosovë për të mbrojtur teritorin shqiptar. Ato momente dhe ato vene, ne duhet t'i aty ku janë t'i gjemë, jo t'i mbulojmë, si që mi duke i mbuluar tani. E kemi istikamën e mbyllim istikamën, më shifët istikamën aty, po ne duhet të shkojmë me ndimën e komunës, me ndimën e qeverisë, duhet t'i hapim istikamën ku kanë qenë dhe t'i bëjmë si që kanë bërë këta në Turqi. Dhe t'kemi edhe ne vizitor, edhe nga Turqia, edhe nga vendet tjera, që ta vizitojnë luftën se ku është bërë dhe si është bërë lufta e ushtrisë lirimtare e Kosovës. Ajo është, do më thonë, që më kalën poshtipë mësë shumë di se nuk i kanë humbur gjurmët e luftës. Ka qenë një vend që nuk kujtohet, nuk më kujtohet në cili vend, aty e kam parë edhe plumin që është zatek me plumin. Dhe më thonë, në basë atina që ne ka spjeguar në 1 milion pluma mund të bashkohet. Mirë po është problem për të gjetur. Aty e kemi parë live në muze, plumi armiku që rrok me plumin e luftarëve që kanë luftuar aty dhe sot i keni në muze. Edhe ne kemi shumë gjëra që mund t'i reklamojmë në shtetit tonë të Kosovës. Inshallah kjo vizita ju që keni bërë për sot pak me përvojën me këto gjëra që e keni pa, do të ndikoj që edhe qeveria, por pse jo edhe komunat të në banë Kosovës ku jënë të arruen këtë rashkimit të vendet tanë, të bënë muzet veçanta, të ruhen edhe këto istikamet, pra të bënë vendet që për gjeneratat e reja, për fëmi tanë, pra së do pak të kemi një kujtes dhe mos të harrohet lufta UÇK-s që nuk ka qenë më shumë se para se 6-17 viteve, por kur qihet, sa do pak ajo kujtohet dhe ju tregojmë fëmijëve tanë, e vlatëve tanë pra për historinë e luftës UÇK-s, dëshmorët e vendit, gjaku që është der dhe tërë ai mund që është bërë. Zotë Hoxhë, si që përshihet nga biseda me Zotë Burimin, pra me vërtet, pas ka qenë knasi që ata të vinin si grupë të vizitojnë atje, dhe knasia më e madhe, pra atyre pas ka qenë që ata kanë arritur të shohin ato vendet ku kanë qenë pra luftëtarët osmanlive, ku kanë luftuar me armiqtë të tyre, por edhe atë pjesën e panoramës, pra ndoshta është ajo kulminantja për këta
ato dëgjimet e tyre. Përmendi zoti Burimi disa prej bashkëpunimeve që tha kemi biseduar që të bashkëpunojmë në veçantë se përket shoqatës invalidëve apo shoqatës familjes dëshmorëve që kanë nevojë këto familje derisa të rriten fëmijët e këtyre dëshmorëve ose të invalidëve që të bëhen për veti. Sa do të mund të realizohen pra këto bisedime që i kene bërë ju, këto bashkëpunime dhe a do të ketë diçka që më të vërtet gjatë ditën vijim do të realizohet? Burim Bey'le konuştuğumuz gibi işte bunların çok güzel anıları, çok güzel yerleri görmüşler. Bunların en aklarında kalanı işte panorama imiş. Bunların işte 16-17 yıl önceki savaş, Uçakhan'ın savaşı aklına gelmiş. Çok güzel hatırlar kalmış. Şey de söyledi işte birkaç proje var konuşulan. Hayata geçirilmeye beklenen bu gazilerin aileleri ve onların işte birkaç projesi konuşulmuş sizlerle. Bunların hayata geçireceği zamanı ve sürecini anlatabilir misiniz bize efendim? Yani, teşekkür ediyorum. Öncelikle İstanbul gezisinden bu kadar hoşnut kalmış olmaları bizi daha fazlasıyla mutlu ediyor. Neve po na bën akoma më të lumtur pasi që ndëgjuam se kanë ngel të kënaqur këta me vizitën e tyre në Istanbul, akoma më të lumtur ne ata shumë. Şimdi Lütfi hocamızla beraber bu ziyareti planlarken her şey tamam, gelecek kişilerin sayısını bildirdi, programla hazırlanıyor, nerelere gidecekleri belli, fakat son dakikada gelen kişilerin gazi olduğunu söyleyince programı tekrar gözden geçirdik. Kur kemi fol me zotri Lütfi Balukun për çështjen e ardhjes këtu me personave në Turshi, gjithë që ka qenë në regull, persona që kanë marrë numri tyre, programi ku kanë me shku e kështu me radhë, por kur kemi marrë vesh që këta persona janë invalid të luftës, programin edhe një herë kemi marrë në dorë dhe kemi shqyrtuar edhe një herë për të bërë atë akoma më të mirë. Gerçekten kendi vatanı için, kendi milleti için kendini feda etmiş, kendini ortaya koymuş gazilerimiz söz konusu olunca onlara daha bir ayrıcalık, daha bir pozitif bir program düzenlemek şart oldu. O yüzden buna daha bir özen gösterdik ve o yönde İstanbul'u daha iyi hissedebilecekleri, daha iyi kavrayabilecekleri ve anlayabilecekleri bir program hazırladık. Ekimi bu, kur kemi marrë vesh që ka po vinë misafirë tonë invalidët e luftës së UÇK-s, njerëz të cilët kanë dhënë çdo gjë, e kanë dhënë jetën e tyre, kanë shkuar në betejë për ta dhënë jetën e tyre për Kosovën, neve na u shtuar dashnia më shumë për ta bërë këtë program akoma më të mirë dhe kemi punuar që ky program të jetë shumë më i mirë për ta pasi që janë invalid dhe jemi munduar që të shohin disa pjesë shumë më interesante që do t'i lënë mbresat e tyre sikurse folëm edhe për panoramën, për atë vendin që quhet panorama. Bu gezinin içerisinde Çanakkale yoktu. Olay ziyaretçiler, gaziler olunca oraya da muhakkak gitmelerine karar verdik. Ve Çanakkale'de şehit olan yaklaşık 260 bin Müslüman askeri var. Bunların yaklaşık 12 bin 700 tanesi Arnavutlardan oluşuyor. Yani bu bizim dedelerimiz, bu topraklardan gitmiş insanlar orada bu İslam toprakları için canlarını verdiler. Yani orada savaşırken sadece Türkiye değildi konu. Balkanlardı, İslam dünyasıydı, bütün Müslümanlardı. Çünkü hepimiz biriz, birliyiz ve gelen düşmanlar bizi birbirimizden koparmak için gelmişlerdi oraya. Kur morëm vesh që po vinë invalidët e luftës në vizit, ne program e shtuam edhe Çanakkalen, sepse nuk e kishin në program, pasi që është pak larg nga Stambolli, por ne vendosëm, morëm vendim që t'i çojmë mësafirët tanë edhe në Çanakkalen, në ta shohin atë vend ku kanë vdek 260.000 musliman, ushtarë musliman, duke mbrojtur atë dhejun, ndër ta 260.000, 17.200 janë me prej ardhe prej Balkanit, shqiptare, 12.700. Atalarımızla orada ziyaret etmenin mutluluğunu yaşadık. Hep birlikte programı son günleriydi zaten. O manevi havaya da ulaştık. Gazilerimizi böyle anlamlı, böyle güzel bir İstanbul gezisi yetmez ama evet denilebilecek düzeyde. Çünkü İstanbul hakikaten dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Aylarca gezsek, sokak sokak gezsek oranın tadını kesinlikle unutamayız. Ben yaklaşık 24 senedir İstanbul'da yaşıyorum.
Her yerini gezdim ama en az beşer defa daha gezsen yine onun keyfine varılamayacak gibi değil. Ama bunu minimize etmiş bir şekilde gazilerimizle birlikte bir hafta boyunca doya doya yaşadık. Ne ndihim shumë mirë që Istanbul është një prevendë më të bukra, më të mira në botë dhe unë personalisht jam që 24 vite në Istanbul, edhe pse një pjesë të madhe të vendeve i kam shëtit, por edhe nga një 5 herë me shëtit do të marrë një zevk, do të marrë një knashtit madhe shtuar, por ne jemi munduar që me invalidet e luftës UÇK-s të shëtitim disa pjesë të vendit cilat do të na mesin në mbresë edhe të cilat kemi menduar që do të jenë të mira për më shëtit nga ona tyne. İstanbul sadece Türkiye'nin bir şehri değil, Türkiye'nin en güzel şehri değil, dünyanın en güzel şehri ve bütün Müslümanların ortak bir şehri. Peygamberimizin nasıl oranın alınmasını müjdelediği bir şehirse ve oranın savunması için bütün Müslümanlar, Arnavutlar da dahil, savunması için Çanakkale'de nasıl canını vermişse orası bütün Müslümanların şehridir. Bütün Kosova Müslümanlarının, bütün Kosova halkını da İlk buldukları fırsatta İstanbul'u ziyaret etmeye bekliyoruz. Kardeş ülke, büyük ülke Türkiye, Kosova'yı çok seven Türkiye bütün kapılarını sonuna kadar Kosova için açmış bulunmaktadır. İstanbul'u nuk është vetëm qyteti më i bukur në Turqi, İstanbul'u është qyteti më i bukur në botë dhe ne si Turqi e dim që Turqia për Kosovën e donë shumë. Edhe për çdo gjë që ka nevojë Kosova, Turqia deri në fund i ka dyert të hapura për çdo nevojë që ka Kosova. Ne, gjithë ata cilët kanë qef, dëshirojnë gjithë kosovarët, i presim në vizitë në Turqi dhe i presim si vëllezër të tyre, si vëllezër të mëdhej të tyre për vizitën e ta bëjnë Istanbul'ı dhe Turqisë. Aslında sabaha kadar konuşsak anlatılacak çok şey var. Yalnız fazla zaman kalmadığımızı biliyorum. Ben kendimi Kosova'da bulmaktan, Kosovalılarla birlikte olmaktan, Kosovalı abilerimle, kardeşlerimle birlikte olmaktan dolayı çok mutlu olduğumu söylüyorum. Bütün Kosova'ya saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Teşekkür ederim. Pasi që po e di që jemi në minutat e fundit të programit, ne sa të flasim, mund të flasim deri në mëngjes, atë shumë jemi të mbushur për me folë, por ne po e dim që jemi në fund dhe ne po e përshëndesim gjithë popullin kosovar dhe po e lëm në emanet Allahu Xhelleshanu juve kosovarve dhe kudo që ndodhin shqiptarët. Brim, jemi në minutat e fundit të emisionit, morëm pra një mesazh me vërtet, mesazh shumë i qartë nga zotri Recepi pra, që ndimet e Turqisë për Kosovë nuk të ndalen, sa të qofshën ato jo vetëm për shoqatat e juve që përmendën, se ndoshta ato që keni kërkuar do të ishte një pjesë e vogël që Turqia ka vënë, edhe gjatë luftës dihet shumë mirë çka ka bërë Turqia, pra me ato mundësitë e veta, qoftë për refugjatët, qoftë edhe për luftën pjesëmore e saj në NATO, pas luftës me renovimet e ndryshme që ka bërë, mendimet materiale në çdo aspekt nuk do të ndalen, siç përmendi pra zoti Recep Çeliku. Edhe prej jush do të këshim marrë një mesazh të fundit për një farë për mbledhje gjithë kësaj bisede që sot dhe folëm dhe çka do të ishte pra mesazhi juaj për gjithë të shikuesit tan. Diku 5 minuta. Ata, ne jemi falënderues prej shtetit turk në radhë parë në vitet 1998-99 për ndihmën që ka kontribuar për ta shliruar Kosovën në NATO, do më thonë që ka qenë në NATO, për sulmët që i ka bërë ndaj forcave sërbe, ne i falenderohemi. Gjithashtu, ne kemi pasur në radhë të ushtrisë lirimtare të Kosovës edhe turqë në Kosovë. Mirë po, tani pas lufta, me të vërtet, shteti turk është duke u mundu dhe shpresojmë që do të vazhdojnë edhe në të ardhmen që të na ndihmojë në radhë të parë si shtetë që të ndimoj shtetin e Kosovës, pas taj të ndimoj edhe njeve si shoqata të dërgën nga lufta ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dua të them aty që kryetari i JUP-it dhe kryetari i AK-partisë të Istanbulit nga ne ka kërkuar që edhe në qoftë se ne dojmë do një fëmijë të invalidve, të veteranve, apo të familjeve të dëshmuarve të dërgojmë në Turqi edhe për shkollim, në kanë ofruar ndihmën që edhe në këtë drejtim. Gjithashtu, në kanë ofruar ndihmën edhe për sëmundje, në që dhe ndonjë nga antartë e veteranve, të invalidve, apo të familjeve dëshmorëve, në që është i sëmur,
shteti turk, kryetare e Jupi dhe kryetare e partiz, gjithashtu dhe në bashkëpunim me Recep Çelikun, gjithmonë duke mos e anashkaluar kryetare në Këshillin Bashkisë Islame, gjithmonë në përmjet tina, që t'i dërgojmë në Turqi për shërim apo për ndonjë çdo gjë që ne kemi nevoj. Ne si shoqata, të dalur nga lufta e Degës Prizrenit, i falenderojmë shumë shtetit turk për këtë ndihmë që na ka ofruar. Dua të them vetëm një gjë. Paruk, ne kur ishme në Turqi, kemi mendu që kemi shku vetëm të vizitojmë me dhazë më shumë. Kur kemi pa kur çfarë dhe po shumë thjesht. Kur kemi taku kryetaren e Jupit, të komunës e Jupit dhe kryetaren e AK Partisë të kretë Istanbulit që i ka dikun 18 milion banor, ata nga ne ka ngërkuar unë në qëfar projekte ju keni neve në dërgoni dhe ne paralizojmë pa e diskutuar fare. Kjo ka qenë ajo që kulminante, që ne kemi shku pa përgatitur, se ne nuk kemi prit që si të takojmë, në thënë, a keni nevoj diçka. Kemi shku thjesht për të vizituar. Edhe ajo ka qenë pasaj qasjen ne kemi kapë edhe nësi shoqata qasjen këtë ndryshe ndaj shtetit turk, ndaj vlezëve tanë që e në atje, dhe për këtë punë një falenderomi një zakonisht shumë. Ishte këtë nësi sëmë. Një falenderomi dhe kryetarit Bashkisë Islame në Fibalak. Falenderit, Zotëri Recep Çelik, nga komuna e Ejub Sultanit në Stambol, dhe Zotëri Borim Shala, kryetar i shoqatës invalidëve të luftës Kosovës, UÇK-s, pra në Degan Prizren, ju falenderoj për prezencën e juaj sot, sa do pak u mundum të ambulojmë këtë emision tonin, pak më ndryshë, unë thashë zakonisht një kemi hoxhallar, tema fetare, në cilat bisedojmë, por edhe kjo në një aspekt, pra, mund të mirët si një aspekt të jetës sonë, se emisioni ju, vetë emisioni islami dhe jeta, është pra një përvoj nga jeta që njëve kemi patë gjatë kësaj jave që ishit për vizit. Falenderojmë njërë për kohën që gjetët, dhe zotit ishë probleme të mirët e ti në dunja në ahiret. Të ndërës të shikues, ja pra, në ardhë fundi emisionet, sonë të në këtë emision që mundu sa do pak të shohim nga përvojët, mësimet dhe nga këto ndihma që ka ofruar shteti Turqisë, në veçanti pra komuna Stambollit, apo edhe më në veçanti pra komuna e Ejub Sultanit në Stambol, për gjitha këto shoqata të dalura nga lufta UÇK-s, pra katër shoqata Dega në prezant, gjatë vizitës së tyre pra në Stambol që u bën muajin e kaluar. Një falënderim veçantë gjithë stafit të TVBS-s këtu që punojnë, por edhe një falënderim drejtohemi edhe për kryesit tonë që sonte ishte me ne, pra magjistë Besim Berisha. Ju përshëndes duke shpresuar se të takojmë në emisionin tjetër të radhës. Selamun alejkum wa rahmetullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.